Përshëndetje shikues të nderuar të ekranit të televizionit Boyn dhe mirë se takohemi së bashku në emisionin tonë të përjavshëm Hapësirë Lirë. Ku sot kam kënaqësi të ju prezantoj me tëftuarit të mi, të cilët natyrisht do flasin në lidhje me një temë e cila është aktuale dhe e njohur për gjithë malsinë dhe bëhet fjalë për koret, të cilat organizohen nga viti në vit dhe tani më janë bërë tradicionale. Pra bëhet fjalë për organizatën karnevale të koret, të cilat merren çdo vit me organizimin të këtij manifestimi tradicional. Dhe un kam kënaqësi të ju prezantoj me kryetarin e këshillit të karnevaleve, Arton Gjokaj. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u zgjeta. Në fillimisht shfrytëzoj rastin të përshëndes shikuesit e televizionit Boyn, juve personalisht dhe stafin e televizionit Boyn dhe ju falenderoj për ftesën. Faleminderit. Dhe nën kryetarin e këshillit të karnevaleve, Anita Junçaj, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u kemi gjetur dhe faleminderit për ftesën. Atëherë neve sonte, siç edhe përmenda më përpara, do flasim mbi karnevalet të këtij viti, viti 2019, të cilën juve besoj keni filluar të organizoheni, të bëheni gati dhe natyrisht të jeni për data të cilat i keni caktuara 100% të gatshëm. Por përpara se të flasim mbi të rejat e karnevaleve të këtij viti, unë do doja të dija nga ju se cilë është rëndësia e karnevaleve. Po kur flasim për rëndësinë e karnevaleve dhe mbajtjes e karnevaleve, jo vetëm në Malsi, po në përgjithësi, atëherë këtu duhet të ndalim tek dy momente. Momenti i parë ka të bëjë them me traditën, me kulturën, sepse karnevali i koret në Malsi organizohet që 24 vite me radhë, kështu që me padyshim mund të konkludoj dhe të them se është një eveniment kulturor dhe tradicional për Malsin, për vendin ton, edhe është them obligimi i gjithë ne të rinjve që të ruajmë këtë traditë e cila u kultivuan nga viti në vit. Kurse momenti i dytë ka të bëjë them me atë mbrëmjen finale, me djegjen e maskës apo siç themi ne me djegjen e shtrigës, ku ne të gjithë me atë rast simbolizojmë djegjen e të keqes, simbolizojmë djegjen e maskës dhe një fillim të ri për një jetë pa maskë dhe pa të këshia. Atëherë unë do doja të dija që kur ju jeni pjestarë të këti manifestimi, manifestimi tradicional, Anita, konkretisht juve, që kur keni filluar që t'jeni pjesë e karnevaleve? Unë fillova që nga viti i parë, dhe më thonë që nga viti 95, kur filluan mu organizua, mu urdi organizua këto karnevalet tona, një herë si pjesëmarrëse, pastaj grupi ynë i formua, i bashkua disa fëmijë dhe morëm pjesë në organizimin e karnevalit të fëmijëve dhe në pjesëmarrje të karnevalit të rriturve në defileun kryesor. Dërsa ju, Arton? Po dhe unë që nga koha fëminore, them, kam qenë pjesë e karnevaleve, jo e këshillit organizativ, por si antari i grupit të Tuzit, kam marrë pjesë në karnevalit të fëmijëve, pastaj me kalimin e kohës edhe në defilim kryesor, kurse në vitet e fundit më shumë kam qenë angazhuar në mbrëmjen e humorit dhe satirës, ku kam qenë edhe si një nga organizatorët së bashku me Aleksin dhe Antonin Sinishtaj, pastaj edhe si them një aktor amator që u paraqita në skenë me pika dhe me skeqet të ndryshme. Kurse që nga viti i kaluar, jam edhe antar i këshillit të karnevalit gjithësisht edhe më përzgjodhën edhe kryetar të kësaj organizate. Anita, cilat role keni pasur gjatë këture viteve dhe qëfar do veçonit? Cila ka qënë, apo cili ka qënë ai momenti më special të cilin ju do e veçonit dhe do e ndanit në këto momente me shikuesit e televizionit Boyn? Ma special, apo atë që e dua ma së shumëtit, është përgatitja e fëmijëve, sepse ajo pjesë, ato buzëqeshjet e fëmijëve dhe ajo energjia pozitive që ka çdo fëmijë në veti, është diçka më e bukur dhe më e mirë që e kem në fund të këtij karnevalit. Ata janë më të sinqert, janë më të vegjël dhe më të bukur të këtij manifestimit. Pra por juve keni pasur edhe role të tjera. Po. Besoj që ti do i mbash mend me shumë nostalgji dhe her pas here, neve kemi pas rast edhe të shikojmë, naturisht gjatë gjirimeve që kemi bërë, të kemi parë në shumë role. Nga gjitha të role, përveç në pregaditje në fëmive dhe të rriturve, që edhe unë, në fakt, kam qënë në atë pjesë ku në ke pregaditur, do doja të dija, do një moment tjetër do veqoje përveç si
përgatitje e fëmijëve, të rriturve, në një rol që ke pas ti në karnevalin, një rol tjetër? Një rol që po mbjen ndërmend tani është roli gruas së Cezarit, Cezarica, do me thonë jam kena të vitë, e luajtëm Koloseum, ishte edhe Artoni aty prezent, dhe atë role besoj e kam mas për zemrit ashtu. Në fakt me gjithë bashortin tuaj po, tani. Po, po. Bukur. Arton, po ti, cilin ndër rolet të cilat edhe ti ke pasi ashtë dhe konisht të shumëta si moderator, përmendët më përpara si aktor amater, e kështu me radhë, por cilin do e veçonit dhe cili është ai momenti më i bukur për juve gjatë këtyre viteve? Po me siguri momenti më mbreslenës ka kënë në karnevalin e fëmijëve, kur një grup them i shoqërisë nga fëmijët aty nga ku banojmë ne, përgatitëm një pikë, luajtëm futboll, bëm sketch pa tekst dhe u shpërblyem me vendin e parë me stadion ka kënë viti 2001 apo 2002 në Sukruç në shtëpi të kulturës. Ky është moment edhe them ndoshta edhe shfaqje dhe pjesëmarrja ime e parë në karneval kështu në skenë dhe gjithherë madje edhe tani e kujtojmë atë sketch që kemi shpalosëm, atë program që shpalosëm dhe fituam vendin e parë në karneval të fëmijëve. Pastaj momenti tjetër që duhet ta ceki është në vitet e fundit në pjesëmarrjet tona në Budva, Tiva, Ljubushki, Kotor dhe kështu me radhë ku herë pas herë kur paraqitemi ne si grupi karnevalit nga Malësia, gjithë na kujtojnë si një karneval shumë të suksesshëm. Madje i përmendin pika si që ka qenë Barka e Nojës, Pirates of Santa Cruz, Koloseum, Afrodita, Mbretresha e Dashurisë dhe kështu me radhë. Dhe kjo me të vërtet më jep një satisfakcion të veçantë dhe më bën të kënaqur kur e shoh se karnevalet në Malësi kanë lënë gjurmë edhe në karnevalet të Budvës, Kotorit, në karnevalin e Tivat, në Bosni, në Kroaci, në Maqedoni. Me siguri që kjo gjë më bën të mburrem paksa. Atëherë Anita, juve edhe përmendët që karnevalet organizohen që nga viti 1995, pra kemi afro 24 vite, dhe doja të dija nga ju çfarë ka ndryshuar, çfarë keni vërejtur që ka ndryshuar gjatë këtyre viteve në karnevale? Në karnevale ka ndryshuar shumë, në organizimin e karnevaleve, por ai thelbi i karnevalit i koreve tona, tradicionale, ka me të njëjti. Mos të përsëris tash të njëjtën gjë që tha Artoni në fillim, rëndësinë e karnevalit, do më thonë të lëmë të këshijat pas vetit. Në fillim ishte vetëm një natë, aty morëm pjesë, mua me kujtohet shumë, morëm pjesë ne si fëmi në defileu në kryesor që ishte në për qendrën e Tuzit, pastaj disa vite u organizua të kisha, pas kishët, aty u shfaqa i programi kryesor, zakonisht me shumë humor, të gjitha ishin bashkë. Të gërshëtuara. Po, të gjitha ishin bashkë, kurse tani i kem disa nete të ndame, normal, humori e satira një natë, karnevali fëmive tjetërën dhe të rive, të gjithë e kanë atë pjesën e vetë të... Natën e tyre, apo ditën e tyre. Mirë, për ty, Arton, qëfar ka ndryshuar, qëfar ti ke vërejtur që ka ndryshuar dhe është për mirë apo për të keqë? Mos të themi për të keqë, por anë pozitive dhe anë negative të ndajnë. Po, tash, se cili organizim, gjdo shfaqje, madje dhe gjdo paracitje të më në skenë, ka anët pozitive dhe negative. Ajo qëfar unë e vejre se ka ndryshuar në vitet e fundit është kjo çështja organizativit, them kur karnevali i Tuzit u bë pjesë e federatës europianeve të qyteteve të karnevaleve, ku eliminohet karakteri garuës i karnevaleve. Pra, ana negative këtu është ai rivaliteti, sepse në vitet e fundit mund të shohim pak ramje të interesimit në lidhje me maskat moderne, në lidhje me maskat bukura, me kostimet e bukura, që si pas mjetë është rezultat i them eliminimit të rivalitetit në karnevalive. Po me siguri ana pozitive e kësaj është që karnevalet tona janë pjese, tha që dhe me parë organizatës europiane të karnevalive, që na jep mundësi që ne si grup, si them antarë të plot të kësaj organizatët e marim pjese dhe në karnevale jashtë malit zi, jashtë edhe Europës si pas mundësive, sepse kemi pasë dhe ftesa për mundësit janë të limituara. Andaj ne vazhdimisht marim pjesë edhe në Budva, në Kotor, në Tivat, në Ljubushki, kena pasë ftesë në Strumicë të Macedonisë, në Qaplina, në Kroaci, në Mlet, në Supetar. Kjo
me siguri është anë shumë pozitive e kësaj organizate europiane, ku ne jemi antarë të plot, edhe me krenari mund të them se në vitin 2009, me sa mbaj mend mirë, Tuzi ka qenë një koçir i konventës europiane, 29-ta konvente europiane e karnevaleve që është mbajt në Europë, ka qenë në Tuz, ku kanë qenë prezent 23 delegat nga 23 shtetet të ndryshme të Europës. Pra kjo është ajo ana pozitive e kësaj shoqate që mbledh disa grupe, disa qytete dhe disa shtete në një organizatë. Dim që kove të fundit ka ardhur edhe deri tek ndryshimi i uhesis, pra të këshillit të koreve, dhe juve artonu në dhe në fillim e përmënda që e një kryetar, ndërsa Anita është në kryetare që disa vite. Si është për juve të keni këtë rol, pra të merni këtë post dhe sa vështirë është që ta menaxhoni? Po, do fillojnë nga kjo pyetja e fundit, sa e vështirë është ta menaxhoni. Fillimisht dua me të vërtet të falenderoj zotrin Rek Camaj, arsimtarin tim të matematikës dhe kryetarin e këshillit të koreve për vite me rall, i cili me të vërtet ka dhënë një kontribut të pazëvendësueshëm dhe fal tij dhe këshillit që ka kënë them në funksion deri vitin e kaluar, karnevalet ekzistojnë edhe sot. Pra, ata kanë organizuar karnevalet edhe në momente kur kushtet ekonomike kanë kanë shumë të vështira, kur edhe kushtet sociale kanë kanë të vështira, karnevalet janë mbajt. Andaj, ne brezirie kemi disi edhe obligim që këtë tradit të vazhdojmë dhe për mua personalisht do të ishte një disfat nëse karnevalet do të ndale, nëse nuk do të vazhdojnë të organizohen. Përsa i përket si e prita unë them këtë rol në kuvendin i cili u mbajt para disa muajve, ku ishin mëse 50 them antarë të ati kuvendit, ku me zgjodhen si kryetarën fillimisht me njëherë vendosa një mur, jo nuk dua ta marrë këtë përgjegjësi mbi vete, por tu e ditë se e ardhmja është në rinin me gatishmëri dhe me prita dhe këtë vendim dhe mora këtë rol, e me të vërtet është shumë e vështirë e shoh në këto disa muajt e mbrëmë që ne kemi filluar të merremi me organizimin e karnevaleve, si nga aspekti financiar, ashtu edhe nga aspekti organizativ, se për mua personalisht karnevalet do të përfundojnë atë ditë kur fillojnë. Do të thotë përgatitja e karnevaleve deri me datën 1 mars, kur është mbrëmja e humorit dhe satirës, aty për ne si këshill organizativ them në thojza do të përfundojnë obligimet. Normal se në kuptimin e plot nuk përfundojnë, sepse ato janë mbrëmjet për të cilat ne kemi filluar të përgatitemi me muaj më parë, por problemet them dhe vështirësit janë deri në atë ditë. Mas asaj dite, me ndihmë Zotit dhe me shpresë dhe me vullnet të mirë që ne kemi gjithçka do të kaloj bukur ashtu siç e kemi planifikuar. Dhe Anita, kur janë datat caktuara për të filluar karnevalet, pra sa ne do kemi? Kemi disa risi. Do fillojmë si gjithmonë me natën e humorit dhe satirës me të parin mars në qik Malësia. Si gjithmonë, do me thonë me buzë qeshje dhe me energji pozitive dhe ashtu shpresoj që të na kalojnë e lëkrejt viti. Të nesërmen me 2 mars, një herë në ora 13 është karnevali i fëmijëve. Do me thonë nuk është si që kemë pa deri tani të djelave, por të shtunën me 2 mars në orën 1. Për arsye se janë zgjedhjet në Malësi dhe nuk kemi mundësi të mbajmë të djelën. Po ashtu, të njëjtën natë me 2 mars në restorantin të Roja me fillim në ora 20, do të jetë balon në maska, pra kjo nata e rinis, si që thomë. Dhe të djelen të hanën pak pa uzë dhe... Të djelen dhe të hanën nuk kemi asgjë, nuk ka aktivitete? Jo, nuk kemi aktivitete. Pushojmë dhe pregadit nga për defileon kryesor dhe nata finale me 5 mars në qendrën e Tuzit, si gjithmonë. Atërë me sa shofim, rrisi kemi që mungon një natë dhe është në fakt nata e saragave që jemi mësuar dhe ka qënë praktike më përpara. Qëfar ndodhi, pse këndryshim? Përsa i përket natës saragave, ajo dhe fillimisht, kur ka qenë e parapame, kur është organizuar e mbrëmje, ka qenë mbrëmje e dedikuar për ekipet pjesëmarrëse. Ne si organizatë, gjdo herë, kur shkojmë edhe në Budva, edhe në Tivat, edhe në Kotor, edhe në Ljubushki, gjithë ku marrim pjesë, e kena një mbrëmje në bazë defilimit kryesor, andaj me duket se jemi borç i ekipeve që kalojnë me kilometrat e tëra, sidomos Ljubushki dhe Çaplina, që shpresoj se do t'jene dhe kësaj këti viti pjesëmarrës në karnevalit tona, u a kemi me borç një mbrëmje zbavitës atyre. Andaj, në bazë karnevalit, në bazë defilimit kryesor,
do të jetë mbrëmja zbavitëse me muzikë për ekipet pjesëmarrëse dhe normal për miqët, partneret, dashamirët dhe sponsorët e karnevalit 2019. Përveç kësaj, risi tjetër të cilin e promovon Këshilli i Ri, është qëllimi që karnevalet të bëhen pjesë e buxhetit të Ministrisë së Kulturës edhe komunës që tashmë është e plot në malësi. Andaj qëllimi ynë është që pak hap nga një hap, nuk mundë shumë ndryshime të mbëhen me njëherë, po hap nga një hap të ndryshojmë, them paksa konceptin e karnevaleve dhe ta përshtatim karnevalin tonë me ato që bëjnë qytetit tjera, si që është qyteti i Budvës, i cili ka me se 50 ekipe çdo vit në karnevalin e tyne, por edhe ata janë pjesë e Federatës Europiane si edhe ne, andaj edhe ne pak nga pak duhet i përshtatim i programit që realizojnë edhe ata. Juve përmendët një mbrëmje argëtuese për gjithë pjesëmarrësit, ku do zhvillohet kjo mbrëmje? Keni caktuar? Po me siguri do të jetë, nuk e kemi caktuar akoma, por me siguri do të jetë në një nga restoranet lokal këtu në Malësi. Në Malësi. Sa i përket ekipeve pjesëmarrëse, keni marrë numrin akoma të ekipeve pjesëmarrëse, sa do jetë numri si për fëmijë ashtu edhe për të rritur? Për sa u përket ekipeve pjesëmarrëse, kjo është periudha e karnevaleve që organizohen jo vetëm tek ne, po edhe në Kroaci, edhe në Itali, edhe në Maqedoni. Fatmirësisht mund të them se shumica e këtyre organizatave karnevalet i përfundojnë ditën e diel, kurse ne kemi të martën. Për momentin kemi konfirmim nga dy ekipe nga Bosnia, jam në pritje të përgjigjes nga dy ekipe nga Shqipëria, do të kemi ekipen e Budvës, Kotorit dhe ekipin nga Tifti që ne kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Jemi në kontakt edhe me një ekip nga Prishtina, por presim edhe nga ta përgjigje, sepse është koha e karnevaleve, duhet të cekë ekipin e Budve, se cili të hënën mbrëmbje, vjen nga Rijeka, që të vinë të martën e karneval në Tuzë. Kështu që me të vërtet për këtë gjenë, u jemi edhe mirë njohës, andaj për momentin nuk e kemi plëtsisht ekipin, numrin e ekipit total, po me sigurit do të jenë mbi 10 ekipin në mbrëmbje në finale. Kurse në mbrëmbje në ditën e fëmijëve, në karnevalin e fëmijëve, për herë të parë kemi ekipe edhe nga kryet qyteti, kanë shprehë interesim një grup i baletit dhe një çerdhe nga Podgorica, nga kryet qyteti të marrin pjesë, kështu që me plot vullnet dhe me plot dashuri do t'i mirpresim edhe ata, sikurse edhe ekipet e fëmijëve nga Malësia. Po sa i përket ekipeve nga Tuzi, sa kanë qenë të interesuar dhe në gatishmëri që të përgjigjen ftesës suaj të rinjët nga Malësia? Jemi të vetëdijshëm, atë e dinë edhe publiku, se në vitet e fundit ka ra pak interesimi, themi, i grupeve nga Malësia. Për momentin janë 5 ekipe nga Malësia që kanë konfirmuar pjesëmarrjen, që kanë filluar edhe përgatitjen e maskave. Unë shpresoj se edhe në ditët në vijim do të kemi edhe 2-3 ekipe tjera nga Malësia, sepse qëllimi jo imi personal, por i Këshillit është që të rikthejmë grupet e karnevaleve në Malësi, e posaçërisht të lëtëftojmë ekipe pjesëmarrëse nga qytetet tjera të Malit Zi dhe nga shtetet nga rajoni. Kështu që duhet të shfrytëzoj edhe këtë rast që të bëj ftesë të gjithë atyre të rinëve pa marrë parasysh cilit them katuna, po fshata, po cilit vendi takojnë, se të gjithë janë të mirë se ardhur në karnevalet që do të mbahen në mars në vitin 2019. Pra, këto karnevale nuk kanë karakter garues, nuk do ketë çmime në ata finale? Nata finale nuk ka çmime, ajo është edhe një regull të cilën e promovon Federata Europiane e Karnevaleve, mirë po çmimet do t'jenë në mbrëmjen e dytë të karnevaleve në mballon e maska, ku do të vlerësohen si çdo vit në mënyrë të materiale tri maskat me të bukra. As për fmi nuk kemi karakter garues? Jo. As për fmi nuk kemi karakter garues. Sa i përket ballos në maska, po këtu, sa shikoni që janë të interesuar të rinjët për të maskuar dhe për të bërë pjesë kësaj nate? Anita, çfarë mendimi keni ju? Pak. Për çdo vit e më pak janë të interesuar, edhe pse tashmë e kemi internetin, kemi tonë mundësitë që të gjejmë maskat, që të gjejmë mënyrën se si goditen ato, të marrim pjesë, por nuk e di pse, por rinia nuk kallëzon aq entuziazëm në këtë mënyrë, nuk përgatiten. Nuk e di pse se këto kitë me vijë me i ruaj. Natyrisht. Ose me i vazhduam. Do ketë hyrje atë natë? Nata badhe në maska, duhet të paguhet hyrja, besoj? Po, si do shkoj ajo pjesë? Si çdo vjet, edhe si mjet normal do të jenë hyrjet në ballon në maska, hyrja për
them mas do të jetë 1 euro, kurse hyrja pa mas do të jetë 3 euro, ashtu siç ka qenë edhe vitin e kaluar. Sepse vetëm nga këto hyrje pastaj ne edhe caktojmë varet edhe çmimet që do të shpërndajmë për maskat më të bukura. Atëherë, cilat janë ato pritshmëritë juaja? Çfarë prisni nga këto karnevale? Meqense juve jeni edhe udhëheqës këtij viti, pra jeni kryetari i këshillit organizativ. Po, unë personalisht jo si kryetar, por edhe si individ, pastaj edhe si antari i këshillit dhe si kryetari i shoqatës, së pari pres që të kalojmë një kohë të bukur, të tubohemi të gjithë, të argëtohemi që ka është kryesore dhe që këto mbrëmje të kalojnë pa kurfar incidenti si nga aspekti organizativ ashtu edhe nga aspektet tjera. Kurse përsa i përket pritshmëritë tona në lidhje me karnevaleve janë që nga viti në vit të kemi sa më shumë ekipe nga Malësia, ashtu si që ka kënë traditë edhe më parë, e pse jo vitin e arshëm të kemi edhe ekipe edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga Kroacia, Macedonia dhe shtete këtu që janë në rajon. Këtu neve po shohim mbrëmjen e humorit. Sa i përket humorit, kush merret me këtë pjesë të organizimit të humorit dhe si shkon? Marrin pjesë ekipet, përgatisin humor apo është një grup i caktuar i cili do sjell humor për qytetarët e Malësisë, të cilët do shkojnë për ta ndjekur pranë Qendrën Kulturore Informative Malësia? Fatkesish unë si mjet nuk do të jem pjesë e humorit, sepse kam them një rol tjetër, po vaj pak shaka normal. Për sa i përket mbrëmjes së humorit, asaj nuk ka karakter garues, nuk është e ndarë në ekipa, pra nuk është që Tuzi duhet bëjë një pikë humoristike, Sukruçi, Trieshi, Vuksana, në Nënhermi, por thjesht gjitha grupet bashkohen dhe bëhen një grup. Ai është grupi i karnevaleve të cilit do shfaqin skeçe dhe pika humoristike në mbrëmjen e humorit, ashtu siç ka qenë edhe traditë në disa vitet e fundit kur u eliminua ky karakter i garues. Kanë filluar me përgatitje? Po si jo, kanë filluar me përgatitje që një muaj pak a shumë më një herë pas festave të fund vitit grupi i humorit ka filluar me përgatitje të skeçeve dhe numëron rreth 15 anëtar për këtë vit, kështu që jam shumë optimist dhe për mua personalisht kjo është një nga mbrëmjet më të bukura, jo edhe si antar që kam qenë i kësaj mbrëmje, por edhe si publik është me të vërtet një mbrëmje cila i mungon Malësisë dhe është një mbrëmje ku mbizotron buzëqeshja dhe humori. Anita, si është për juve, meqense jeni në rolin e nënës, po ashtu jeni me profesion mësimdhënëse dhe gjeni kohë për të marrë edhe me karnevale, në organizimin, në përgatitjen si të fëmijëve, ashtu dhe të rritërve. Sa e vështirë është për juve që të gjeni kohë dhe të jeni 100% e koncentruar në këtë pjesë? Po, të jesh nënë është një bekim, po ti shtosh kësaj edhe punën jashtë shtëpisë normale dhe të merresh me aktivitete të lira siç janë karnevalet për shembull tash në rastin tim. Do të thotë shumë obligim dhe dinte janë shumë e vështirë kjo punë, por me ndihmën e familjes gjithmonë, me mbështetjen e tyre, arrim me i kryet të tona këtë punë dhe me një motiv. Unë kam motivin të bëj diçka të bukur dhe të mirë për vendin tim. Dhe mendoj se të gjithë duhet të ta në tritë, duhet me pa këtë motiv se koret janë diçka që ne kanë lënë të partë dhe nuk duhet të shuhen. Ashtu edhe unë me këtë motiv vazhdoj dhe shtisina gjithmonë i lam në një anë, kurse përqëndrimi mbetet të buzëqeshja, të gjitha të mira që i dzirin prej kësaj punën. Po për juve, Arton, sa e vështirë është që të merreni, me qënë se edhe juve naturisht keni punën, edhe shumë obligime tjera, jashtë pune, naturisht familjen, dhe gjeni kohë për të marrë edhe me koret. Po edhe unë si Anita jam një nga ata që është rritë me karnevaleve, që nga vitet e para të fëmirisë, ndaj e ndjej si obligim që të jemi kyçur pranë kësaj organizate, qoftë në një rol apo në një rol tjetër. Me siguri se nuk është thjesht, sidomos jo tash që jam edhe në këshillin e karnevaleve, sepse vetë organizimi i karnevale kërkon shumë kohë, shumë sakrificë, shumë vullnet dhe shumë energji. Andaj është e vështirë, por jam i bindur se kur është qëllimi i mirë, atëherë në fund e lund do të jem personalisht i përmbushur dhe i kënaqur me ata që po bëjmë për vendindjen tonë, sepse organizata jonë është organizatë jo fitimprurëse, është organizatë jo qeveritare që
me rregulloren e saj, ajo nuk ka të drejtë asnjë farë beneficioni tjetër, jo për antarët, por as edhe për pjesëmarrësit e kësaj organizate ose të më mirë pjesëmarrësit e këtij manifestimi. A keni menduar në qoftë se sepse ka pasur raste që natën finale në defile moti nuk ka qenë në favorin tuaj, keni menduar për opsionin B, çfarë do bëni në qoftë se do kemi shi apo të ftoft, si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit? Un kam pas rast të marr pjesë edhe në karnevale shumë më të mëdha se ato të Tuzit ku ka ra edhe shi, madje edhe Breshën ka qenë një vit në Budva dhe u mbajt në sheshin kryesor të tyre në shi me atmosferë të karnevaleve. Për sa i përket mbrëmjes finale, ajo do të mbahet në qendër të Tuzit. Sido që të jetë, ne i shpresojmë se do jetë. Shpresoj se do të jetë hapur. Do të jetë koha në favor ton, madje këtij viti janë karnevalet edhe pak si më vonë se binë në mars, zakonisht janë nga gjysma e shkurtit, kështu që jam optimist se edhe koha do të jetë në anën tonë. Në lidhje me këtë, si mjet i shpresojmë kohës së mirë sepse do të kemi edhe një skenë më të madhe për moderatorët dhe për mysafirët e karnevaleve tona, ku do të jetë edhe një monitor LED, kështu ta quajmë, ku do të kemi publiku do të ketë mundësi që her pas here të shoh insertet nga defilimi live, pastaj fotografi dhe insertet nga karnevalet e viteve të kaluara, si dhe një kohë e caktuar në atë ekran do të jetë rezervuar për sponsorët dhe për donatorët e karnevaleve. Kështu që edhe kjo është një risi për të cilën edhe ne lutemi dhe shpresojmë se do të jetë koha e mirë, sepse vetë koha e mirë jam i sigurt se do të bëjë edhe shumë më shumë qytetarë dhe dashamirë të karnevaleve. Neve kemi vërejtur që vit pas viti ata pjesëmarrës të cilin marrin pjesë dhe tregohen shumë kreativ në Tuz, pra në këto karnevale, shkojnë dhe marrin pjesë në Budva në vende të ndryshme. Si vjen deri te kjo përzgjedhja, si bëhet kjo? Për sa i përket përzgjedhjes, që nga ky vit në fillim të karnevaleve nuk është nevojë të përmendim cili ekip do të jetë gjithsesi transparente, mirë po që në fillim të mbledhjes së parë, kur patëm takim me këto ekipet pjesëmarrësve, me njëherë u kemi thënë, bëni gati maski jo për Tuz, sepse ekipi X do të shkojë në Budva, ekipi Y do të shkojë në Tivat, ekipi tjetër do të shkojë në... Pra në të caktuar në përvendet të ndryshme? Po, të caktuar në përvendet e ndryshme, aty duhet jemi shumë kujdes, sepse humori dhe kultura dhe tradita e cila paraqitet tek ne, nga një herë mund të jetë e mos pritur në një qytet tjetër apo në një kulturë tjetër. Andaj që në fillim ne si këshillë kemi si obligim që me gjitha ekipet pjesëmarrëse që do të shkojnë, vetëm për momentin kemi 5 ftesa për karnevalet e vitit 2019. Budva, Kotor, Tivat, Ljubushki dhe Çaplina. Këto janë 5 ftesa që i kemi aktive, kështu që do të jenë 5 ekipe të ndryshme. Nëse në ndonjë rast sepse karnevali i Çaplinës është në gusht, pastaj i këto tjerat janë në maj dhe në qershor, nëse njëra ekip nuk përshka që personale, objektive, nuk mund të ndryshme, po nuk mund të marë pjesë në saktësisht atë datë, do të bëjmë një rokat, do të gjejmë një marveshje që një grup tjetër të shkojnë në atë karneval, kurse këj grupi të shkojnë në një karneval tjetër. Bukur. Dhe së fundi do doja nga ju një thirrje për gjithat atë rinj, të cilët ngurojnë dhe nuk bëhen pjesë e karnevaleve, cila do ishte ajo thirrja juaj? Po pra, duhet të shfrytëzoj rastin të bëj ftesë të gjithë të rinjve, të gjithë moshatarve të mi, por edhe atyre me të moshuar dhe me të rinjë se unë që të organizohen, të formojnë grupe dhe të paraqiten për defilimin kryesor që do të bëhet të martën me 5 mars në Tuz. Ne si këshillë organizativ do të jemi gjithë herë të ngatshëm si në aspektin material ashtu edhe në aspektin e realizimit dhe krijimit të maskave u jemi në dispozicion që të ndihmojmë. Anita, cila të ishte ajo thirrja juaj, me qënë se juve tani më jeni që nga fillimet deri në ditët e sotme dhe besoj do jeni dhe s'do i lëni asnjëherë karnevalet. Shpresoj se do t'jam edhe matej, unë kam mu munua dhe ashtu kishme i porosit e loterit të munohen pak të gjenjë pak kohë për këtë pjesë të artit, se art është se kreativitetin munën me shfaq në këtë aktivitet në korët dhe t'i ruajmë prapë për sërisë këto vlerat që na i kanë lënë të partë, të cilët e lata me shumë pak mundësi dhe me shumë fështirësina, i kanë ruaj traditat, i kanë mbaj korët, në këtë njëra apo në një tjetër,
ata i kanë mbajtur traditat dhe i kisha lutur ata që të angazhohen pak më shumë se sa viteve të kaluara. Atëherë unë juve ju falenderoj që u bët pjesë e emisionit Hapësirë Lirë duke ju dëshiruar punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Faleminderit. Atëherë shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit Bojnë. Deri të premtën e ardhshme, miru pafshim nga unë.